U knajtë me këtë sytopin, e? E? Ore! A, si rrutullohet bota, si rrutullohet... A, djallo, djallë. Ti isha unë të akusa me kopurë më kokët. E po ta verë gruaja për para, si kurës lopë, si kurës gomarë. Ose unë kam darë 3 gradë vetëm për përbërri, ore. Qa? E këtë në nukë? E të këtë që kam në shqitë të të ndaj. Aj. E dhe... Në shqitë kam dalë të për pak historikë, këpëtën e po e se brezgjiri, kam në lojtë mësojtë. Shkuaj për gazeta lartë e poshtë të rivari, jo. Partizani që bushka të hojë duqen të... Duqen të ja kam në këpëronë. Ja bata një 3-4 dita të dashnore. E një se këpëtoti... E mua betë shurë Shqipëri, se unë jo vetëm që kam të shoku me ingushtë dhe bashkëpunëtori shoku të vea. Po unë të ako kam qenë sozi e ti. Jo dhe shoku e veno, edhe nuk e matë të bytë në njerë. E ta ka ti manivronte me mua, dilja mu dhe e nese. Ua kam lafi rangi na telefoni në shpitë mua. I temë kërës pa shiko qaka. A ti pëta mua se shoku e veno. E mora, o vero, vero, qake ori dhe shoku. A ma në teme dhe po desë, hajtë o teme. Po atë hangër t'i dasho, me vrapun. Pa, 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 pa. Dhe shikoj, kishë dalë e Enveri jashtë në shpia. Qa për jashtë t'i dasho? E di futër, futër përta, futër përta. Shdo jashtë t'i dasho? Apo e di qarë miku, gati do me thërë? E futër, qa ke? Unë jam armik, fa. Qa? Jam armik i popullit. Qa jeti orë dasho? Armik i popullit. Ja, futa me plem. Ti heroj dasho. Qësure? Jo, tha. Unë kam shkelu parimet e partis. Shumë i ke bërë, po jo tha unë ka pushkatuar një shok të mitë ngushtë. Po mirore. Pas taj, s'ke vrar as njeri, për të vrari kam vrarë unë, ti si ke pasur qef, as gjë, ja kaq. Jo tha, të futem burkët. Të futem shë burkët i thash, orë jenë vete? Orë ditë jenë, orë si ke bërë burkët ti, po fute brënda nuk të gjendet mas, nami e nishani, verërë, ta shë tiri ma ndjes. Po jo tha, nuk dojen vetëm sa të vishtë ti me mua, që ori? Sa të në fushet e mua brënda ti, thash, orë. I kërtese, i kërtese, kam fëmi për tritur, kam 11 frim për tritur. Po që këti, tha ti rritë partia. Qa vëre, më rritë partia. E po, mos kam shumë besim të partia, duha ti rrisë me duartë e mija, i thash. Nuk e pape. E ti, a di thash, më bëhë bunë është, i se të dalësh nesë, është një maj, të prejtë popullit, të dalësh ti që të dalë i djeli, i thash. Kemi shta dilë në shiu, kalbëm. Se kështu e dilë të nëveri, ha beje, ko ha beje, jo i tha unë nuk dalë, tha më mirë vdesa se sa të dalë. Qështu e dilë që i thashon? Të dalë që për kusht të dalë në këmë të në atje? Po zële ti mërzitet popullë i thashon. Jo tha të dalë që ti në këmë time. Unë kam tënde. Qështu e dalë unë jam të imi ori, e në të tje po jo. Po jo tha, merë kostumin tim tha, të veç të televizioni aty, thash a i qërqizi që të njëtë bërë me boj. A, të veroj, thash, qërqizi i la futi bimbashi të rekatron, aty është mondi lakolarve që të njën, e të bërë, e aty të shkoshta dhe nesër një majtë të dalë shti. Temne se më thash unë, i ku Enveri për lesht, thash ma mirë po të bëjmu si Enveri, të bëj dotu nëse bëj dotu. Vete të mondi më beri, mondi mua, vero, shikrem pas qirun, u tremba. Otë që lovë të shonë, veru a për pare, ore, e në veri vetë, ore, nuk isha u, më kishtë të transformua fare. E fillo, thashtë, thashtë njërë si veru a, unë thashtë. Bëra dorën kështu unë, si që bënde veru a. Dhe dashur, zhoke dhe zhoje. Në mërë të komitetit qëndrot të partisër, i japë për popullit të dhuratën e madhe, Milot të rëshen klosën, të cilën do të ndërtoni vetë ju me portat të boja. Ke parti unë jetë alëtari. Wow, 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 me mërtjenë municionit, këpëton të, dhe di që më shpeshura nga frika. Po vdi që ku të vetë të abaj, i di janë kujinalet e televizorit. Njëtë ku një posh aty një lulishës a dola unë, e t'il metem lulishës. Po vdi që, kur do t'i aty ishin ato grade komunale, sa par mua, e dver, hoxha, e dver, sa të beja unë, sa u vlodha unë ato, urra, urra. A ju hangër t'a shepër të bërshurë më bërtisni. E të nesme në një majo shok një miqësi, e dola aty unë. Pritë të dilë të djeli i mutë. E filloj e flyreve onë. Ja pas në këto më qma dhe i më qyqa bëjore. E doj kuptoj popuji që se me nveri. Do t'i që, e fillo të hape shi rrit, ore. Do li djeli, ore. Do li djeli popuji të e në kam. Për ti e nver, jemi gati ku. E do t'i kishin dhe ju me që kini atë amare. Ore,
po s'ma shi fare ati, nuk më bajta dhe unë e tamë, ata kësë zoni në më nëmaja, e kënja fuzat i kërë. Ore, populli më kejtë, sa ja bëja me gjishtë unë, me Enverin, me partijin, socializmi do të amrinë, ata na, na. Ore, po kure pashë isha që i fërtet unë, pashë me vete të më shikoj veruan a televizorin, ma futi dhe mua, më thot ati në nënkatëve të mundë se më sonë. E i thash ati kamera marë, hajtë bëtë, hajtë, hajtë. Fola se në meri unë ati. I shikon këta këtë të ti, dhe me i shiri me petri t'i këtë të dashë. Ushtria mbi të gjitha, sa më t'gjoj mua, i tha do jetë shokojnë verë që tha. E i të këpyrë kamerën nga ta. Një të parë shokojnë verë televizorit që vetë me qiri me petri t'i jetë i mërdi, sa po u ku jam, sa s'do në fare, tha i futi një mas mbythet të të...